Dita Dreaj, zëri që fuqizon qëndrueshmërinë shqiptaro-amerikane. Në zemrën e New Yorkut, Dita Dreaj, lindur nga prindër emigrantë shqiptar, ka ndërtuar një udhtim frymëzues që tregon qëndrueshmëri, fuqizim dhe shpirt pa epur. Përballet e saj me identitetin e dy fishë, me sfidat siguruar shqiptaro-amerikane, ndezet brenda saj një avokate të zjarrt që kërkon drejtësi të mbështetje për komunitetin dhe veten. Kjo dëshirë lindi Vajza dhe Gra, një podcast që shërben si hapësirë për gratë shqiptare që ndajnë përvojat e tyre dhe çrojnë traumën e kaluar duke krijuar lidhje dhe kvalifikim emocional. Episode si takime si një vajzë shqiptare ofrojnë një platformë autentike pa përzierë për diskurs dhe përvoja personale. Dita thekson rëndësinë e introspektimit dhe vendimarrjes të vetëdijshme, të jesh gjykatëse e vetes, të veprosh me qëllim dhe të sfidosh sistemin e besimeve personale për të lulëzuar dhe të kaluar pengesat. Për te krijimit përmbajtjes, Dita angazhohet në filantropi dhe vullnetarizëm, duke bashkëthemeluar dhe Foda Summit për të edukuar dhe fuqizuar vajzat e reja në Kosovë, duke shërbyer si ambasadore e OJQ-ve Original.al. Përvoja e saj praktike dhe për kujdesjen ndaj komunitetit e fuqizon në udhtimin e saj krijues dhe profesional. Dita inkurajon gratë e reja shqiptare të marrin përgjegjësi të plotë për jetën e tyre. Vajza dhe Gra shërben si shoqërues i këtij udhtimi. Zbuloni më shumë për nismat e Dita Dreaj dhe ndiqni Vajza e Gra për të inspiruar vetë zbulimin dhe fuqizimin personal komunitetit shqiptaro-amerikan.